Kuj të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri. Gjendja pacientëve është stabilizuar vetëm 3 prej tyre në terapi intensive. Oraret e reja të ndalim qarkullimit krijojnë grumbullime njerëzish në tregje dhe pika postare. Mijëra të tjerë shpërfillin sërish kufizimet. Qeveria zgjat afatin e pezullimit të procesit mosimor. Shkollat, kopshtet dhe qertet do të jenë të mbyllura deri në 3 prill. Sektorët më jetik të ekonomisë si ndërtimi dhe shërbimet bllokohen nga qeveria, por lejohen bizneset si fasonët që kanë grumbullime të mëdha punonjësish. Ora 19:00, përshëndetje, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Ecim më tej me informacionet me radhë. 5 raste të reja me koronavirus e çuan në 64 numrin e të prekurve nga sëmundja në Shqipëri. 3 prej tyre janë shtetas italian, që ndodhen në vendin tonë, si dhe një i moshuar 80 vjeçar nga Kabaja. Ndërkohë, në spitalin infektiv janë 32 pacientë, shumica të cilëve në gjendje të stabilizuar. Numri personave të prekur nga koronavirusi në Shqipëri ka shkuar në 64 e vetëm 24 orë të fundit janë konstatuar 5 raste të reja. Drejtoresha e Institutit Shëndetit Publik Albana Ficu sqaroi se këto raste janë konfirmuar pas testimit të 32 qytetarëve. E për herë të parë janë konstatuar pozitiv edhe shtetas italian. Janë konfirmuar 5 raste të reja me COVID-19. 3 shtetas italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri, një 80 vjeçar dhe një 42 vjeçar nga Kavaja. Ajo që vjet re në hartën e shpërndarjes së virusit është se për herë të parë janë konstatuar raste me COVID-19 edhe në qytetin e Kavajës. Pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza ndodhen 32 pacientë të shtruar, 3 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive, por asnjëri prej tyre nuk është në respiracion të drejtuar. Pjesa tjetër e të smurve gjenden në pavion në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Ministria e Shëndetësisë garantoi se aktualisht janë të gjitha kapacitetet spitalore për përballimin e situatës. Spitali infektiv ka 120 shtrejtër dhe aktualisht 32 të smurë gjenden të shtruar në ambjetet e këtij spitali. Nga ana tjetër, autoritetet garantojnë se janë siguruar sasi të konsiderueshme të testeve për COVID-19 e do të vijojë kontrolli qytetarëve të dyshuar për të nënprerë zinxhirin e transmetimit të infeksionit koronavirusit. Në këtë moment, kryeministri Rama është duke shpallur planin financiar për të përballuar pasojat nga lufta me koronavirusin, le ta ndjekim. E kësaj lufte, pa aparaturat mjaftueshme frymëmarrje për njerëzit me plagë vdekjeprurëse në këtë luftë, pa maska e veshjet mjaftueshme mbrojtëse për armatat e tyre fantastike të bluzave të bardha, e deri pa numrat mjaftueshëm mjekësh të specializuar kundër asfiksimit të qenies njerëzore. Për çudit më të madhe sa i bote, si Shqipëria, si Amerika, si Kosova, si Gjermania, si Ballkani i varfër, si Europa e pasur, gjenden në të njëjtën anije, në det hapur, dhe kanë një armë të vetme në dispozicion, rezistencën e popullit të tyre. Një armë që ka vetëm një fishek, unitetin popullor, dhe ka vetëm një objektiv, atë që kemë afër, në familje, në rrugë, në punë, të cilin duhet ta mbash sa më larg. Kjo është e para luftë në historinë e njerëzimit, ku kazerma e ushtrisë është shtëpia dhe ku çdo ushtar duhet mbyllet sa më shumë në shtëpi. Kjo është një luftë ku si ushtria amerikane, më e madhja dhe më e pathyeshme e planetit, si ushtria e vogël shqiptare, kanë të njëjtën forcë goditëse. Zero. Kjo është një luftë ku asnjë aleancë mes shtetesh nuk ekziston dhe nuk duket ende në horizont. Një luftë botërore ku secili është më vete dhe Zoti mbetet i vetmi që është për të gjithë. Prandaj, motra e vlezër, ndajini mendjen bashkë me mua se në këtë luftë jemi vetëm dhe kemi vetëm njëri tjetrin. O luftojmë bashkë, si një njeri i vetëm kur përballet me hijen e vdekjes, o të gjithë bashkë. Si popull do të bijem në një humner ku një soj si të vdekurit e shkretëve të panumërt në zonën e Bergamos s'do ketë kush në varos e jo më të në qaj. Ne, Shqipëria, qeveria,
unë që më qëlloj të jem në kryet saj pune në këtë kohë të malkuar, nuk jemi as më të mëndshur, as më të ditur, as më të fort, jo e jo, se sa ta që humbën kohë me iluzionin që virusi do zhdukej vetë dhe nguruan me jaftë tëra të arbantosen me masat shtrënguse që kufizojnë rënd lirin e njerëzve për të garantuar shëndetin e tyre. Por pikërisht pse jemi më të dobët se ata, ne vrapuam më shpejt për të mbyllur në shtëpi. Dhe do të vazhdojmë kështu, pa asnjë iluzion, pa fjalë shoqërosura dhe pa asnjë ngurim, deri kur ky armik i egër të shporret nga vendi ynë. Nuk e dim, askush nuk e di. Nuk e din as ata që i din gjitha nga Amerika në Gjermani, në Francë, në Britaninë e Madhe dhe deri në Izrael apo në Japoni me radhë, se kur do të vijë dita e shirimit tonë nga ky makth. Por të gjithë din se nuk do të vijë as javën tjetër, as pas dy javësh. Dhe kur të kalojnë dy javë do thonë na duhen dhe dy tjera. E kështu me radhë, vetëm Zoti e di se deri kur. Prandaj shumë të dashur dhe mi, ju dua shumë dhe ju ndjej si njerëz dhe shpistime, si asnjëherë më shumë se sot, po mos më kërkoni t'ju fshes iluzione, t'ju mbaj me llafe të bukura, apo t'ju premtoj se ke lutur të mbaroj shpejt dhe do të kaloj pa vuajtje që mund të jenë dhe shumë të mëdha. Shtrëngoni dhëmbët kur shpirti ju vjen për të dalë, stërvisni veten duke luftuar pa pushim me forcën e zakoneve të jetës përditshme dhe ndajeni mendjen që kjo luftë nuk ka ardhur për t'i dhënë askujt një leje të jashtëzakonshme që të qëndrojmë në shtëpi, të hamë, të pimë, sigur jemi me pushime dhe të presim nga qeveria të na garantojë gjithçka kishim dhe merrnim në ditët e bekuara të jetës sonë normal. E di që nuk janë këto që doni të dëgjoni dhe e di që ka ende plot nga ju, që akoma nuk e kuptojnë pse duhet mos dalin as shëtitje me gruan, me të dashurën, me një shok. E di edhe që plot nga ju janë të pakënaqur, madje edhe të acaruar që unë sipas tyre po ju trëm, po ju dekurajoj, po ju bëni pa durushëm duke përsëritur luft, ndërkohë që dielli ju e bën me sy nga dritarja dhe Shqipëria duket më e burr se kur, pa smog, pa papastërti, pa zhurmë. Por në fakt, kjo është e para e luftë historinë e njerëzimit që e ka zbukuruar botën sinuse dhe ku s'ka këmbushtari rrugës dëgjohet një krisëm dhe nuk derdhet një pik e vetë me gjaku në mbarë globin. Pra është kryeministri Edi Rama i cili është duke shpallur planin financiar kombëtar për të përballuar atë që të gjithë tashmë quajnë luftë me koronavirusin. Kryeministri tha se nuk dihet se deri kur do të vazhdojë kjo luftë, Zoti e di dhe duhet përgatitemi që vuajtjet e kësaj lufte mund të jenë edhe shumë të mëdha. Ecim tej. Rregullat e reja të ndalim qarkullimit detyruan shumë qytetarë që të dalin masivisht në mëngjes dhe pasdite duke mbajtur radhë në tregje dhe në markete. Por duket se oraret e vendosura nga autoritetet po rrisin në rrezikun e përhapjes së koronavirusit pasi njerëzit vijojnë grumbullimet. Këto pamje janë xhiruar pas ditën e tejndes në Tiranë, përkatësisht në fashën e orarit 16 deri në 18, ku qytetarët janë të lirë të qarkullojnë në rrugë për të furnizuar në markete me ushqime apo edhe për nevoja të tjera. Ndërkohë që pas orës 10 mëngjesit rrugët e Tiranës ishin boshatisur, duke respektuar vetë karantinimin, situata ka ndryshuar krejtësisht në orët e pasdites. Duke shfrytzuar orarin për lëvizjen e lirë, qytetarët janë dyndur në rrugët e Tiranës dhe në markete, duke rritur kështu edhe rrezikun për përhapjen e koronavirusit. Në markete, dyqane apo pika të tjera të shitjes, qytetarët kanë mbajtur radhë. Madje, ata janë shprehur të shqetësuar se nuk do të arrinin dot orarin e lejuar për të qarkulluar të lirë. Në këto kushte duket se fashat e orareve të vendosura nga qeveria gjatë paradites dhe pasdites po krijojnë dyndje të madhe pasi edhe qytetarët nuk arrin të ndërgjegjësohen. Kjo e rrit edhe më shumë rrezikun e përhapjes së virusit, pasi në oraret e reduktuara njerëzit mundohen të shfrytëzojnë kohën duke krijuar fluks. Megjithatë nuk kanë munguar as qytetarët që e kanë shfrytëzuar orarin për të bërë xhiro. Edhe gjatë mëngjesit ka ndodhur e njëjta situatë. Deri në orën 10 të paradites rrugët e kryeqytetit ishin të tej mbushura, ndërkohë që nuk ka munguar edhe lëvizja për tej kësaj ore. Po sa mbrojtse, unë nuk shoh ndonjë gjë kështu, ruhem, rri në shtëpi, ruhem vetëm sa marr këto materialet që kam që nduhen për të ngrënë dhe vazhdojmë. Shku me marrë nda lek atje, i tash një gjohë se ka e ka nuë 11 bloki, që nuk e di që si që është. Do t'i bide një të re? Pa tjetër, e kam për vetë, një përta. Ka thënë
kur s'ke punë. Po për shembull bëra një moracat mall aty. Dyqanet janë hapur, për kë janë? Po jo për të gjithë. Për këta të bashkisë që thotë mund të heqë rrogën 3 muaj e godiun si. Kim tani direkt, vajtëm morëm ça ilaçe ke farmacia dhe u kthyen. Po shkoj për në punë. Jo, jam. Shkoj për në punë. Gjatë paradites janë regjistruar radhë të gjata në pikat postare, ndonëse shlyerje e pagesave për shërbime të ndryshme mund të bëhet tashmë edhe online. Kështu janë sjellë njerëzit sot në Tiranë, por në orët e mbrëmjes çfarë ndodh? Ne do të lidhemi me Anisa Akrapën, e cila ndodhet në shesh në kryqëzimin e 21 dhjetorit, në mos gaboj, që në fakt emrin zyrtar e ka sheshi Kemal Atatürk. Anisa, atëre, si është situata? Mirëmbrëma, Aleksander, ashtu sikur se tha dhe ju, ndodhem në kryqëzimin e 21-shit, ndërkohë jam më shumë se për një orë, çka do thotë që tashmë ka hyrë përsëri orari i kufizimit të lëvizjeve të këmbësorëve dhe fatmirësisht duket se qytetarët janë ndërgjegjësuar për t'u bindur karantinimit, çka do thotë që lëvizja e tyre është ndaluar për të mos përhapur COVID-19. Deri në këtë moment e kemi pasur dhe patrullat e policisë, të cilët kanë bërë kthyerjen e gjithë rrugëve, e në rast se ato kanë konstatuar në ndonjë rast të rrallë të ndonjë këmbësori, e kanë pyetur se ku po kthehen. Ato, për shembull, një person konkret kishte qenë në punë, e ndërkohë po nxitonte për t'u kthyer në banesën e tyre. Por ndërkohë ato më bëmi dije sa gjatë ditës së sotme kanë ndaluar disa persona të cilve në një proces verbal i ka marrë emrin dhe bejmërin dhe numërin telefonit. E më pas proces verbal i është dërguar në komisariatin e zonës ku ata janë ndaluar. E më pas e rasti tyre do të hetohet nga komisioni i posaçëm. Por ndërkohë, policia e shtetit në të dhënat që ka abdetuar ka thënë se 165 persona janë gjobitur me gjobën prej 10.000 lekësh ditën e sotme. Ndërkohë, masa për ata persona të cilët do të kapën në park apo në shesh pushime do të jetë për 20.000 lekësh. Por ndërkohë, ditën e sotme po ashtu ka vazhduar aksioni i ndalimit të atyre personave të cilët qarkullojnë me mjete të paautorizuar. Në të gjithë vendin policia ka ndaluar 78 persona, të cilëve u ka hequr lejen e drejtimit dhe ka ndaluar 78 automjete. Gjithashtu nga aksioni policor në gjithë vendin janë dëshkuar edhe 13 administratorë lokalës, të cilët janë gjobitur në masën prej 100.000 lekësh gjob. Përkatësisht, 6 prej tyre kanë qenë në qarkun e Tiranës, 3 në qarkun e Durrësit, 2 në qarkun e Shkodrës dhe 1 në qarkun e Lezës dhe 1 tjetër në qarkun e Fierit. Të gjitha këto masa drastike janë marrë që personat të ndërgjegjësohen edhe të mos lëvizin, pasi ashtu rritet rreziku i përhapjes së virusit COVID-19. Faleminderit Anisa Akrapa për të raportim të drejt për drejt nga sheshi Kemal Atatürk, apo si shnjihet nga 21 kryqëzimi i 21 dhjetorit në Tiranë. Kjo ishte çfarë njerëzit janë si çfarë kanë bërë në Tiranë. Po në qytete të tjera, edhe në qytete të tjera të vendit, mijëra njerëz zgjodhen të dalin në rrugë pas orës 10. Ata shpërfillën urdhrin e ndalim qarkullimit dhe nuk u bindën që të qëndrojnë në banesa, pavarësisht këshillave dhe gjobave të policisë. Vetëm pak sekonda pasi akrepat e orës shënuan 10:00, shumë qytetarë të Elbasanit kanë nxituar për në banesat e tyre me qëllim respektimin e masave të reja kufizuese. Por nga ana tjetër nuk kanë munguar as qytetarët e pabindur, të cilët janë parë në rrugët e qytetit. Ai tallat me njerëz, i herë sot 2 orë, herë sot 3 orë, herë 4 orë, herë 5 orë. Pastaj ku më dalkom? Me nënsmunë të vjetë shtëpi. Atë ndihma si gja, kush do i bëjmë? Unë problemin e kam që jam shtëpi me qira. Edhe nuk mundëm që të paguj dot, se kam një vajzë që kam të sëmurë, e kam patë në Turqi. Unë nuk mundëm më dot që t'ja marrë mjekimin. Jënë në lokalet, se kam qënë një pastruse. Edhe në Fier, ishin të shumë të njerëzit që nuk janë bindur urdhrit të ri. Shumë prej tyre u këshilluan nga uniformat blu që të shkonin në shtëpi, ose në të kundërt do të gjobiteshin. Shkojnë shtëpi, karantinohen, pas orës 16 do të lëvizja. E njëjta panoram u regjistrua edhe në qytetin e Durrësit dhe të Shkodrës. A dinë që deri në orën 10, po si e dinë dhe e banë këtë punë? Qova pra aty prezin. Ndërkohë, kufizimeve nuk ju bindën as qytetarët e Lezhës dhe ata të Fushë Krujës. Keni frikë se do gjobitini nga policia?
Se një bakja shkuj, e ta mora bukën. Po, tu hik jena këtë shpia. Ka kaluar ora 10? Po, tash se dim fix me kame kena këtë pun. E njëjta situatë u paraqit në Korç, ndërsa në Burel, lëvizjet ishin më të pakta. Ndërkohë, 165 persona janë gjobitur gjatë paradites nga policia, pasi nuk respektuan oraret kufizuese. Do të lidhemi tani drejt për së drejti me mjekun infeksionist Pëllum Pipero, i cili ka qenë mjaft aktiv në këtë luft që po zhvillohet me koronavirusin në fakt. Doktor Pipero, mi mbrëma. Atëherë, nëse nuk e kemi, duhet të presim apo duhet të vazhdojmë me informacionet e tjera, njoftimin për së të më japi regjia, atëherë vazhdojmë me njoftimet e tjera, situata e rënduar. Për shkak të koronavirusit ka bërë që shkollat në të gjithë vendin të qëndrojnë të mbyllura deri më 3 prill. 3 ditë para afatit për të lënë tashmë për riapjen e shkollave, Ministria e Shëndetësisë në fakt ka vendosur shtyrjen sërish të procesit mësimor. Urdhri i nënshkruar nga Ogerta Manastriliu erdhi pas vendimit të Komitetit Ekspertëve në vijim të përforcimit të masave për parandalimin e përhapjes së virusit dhe sëmundjes COVID-19. Atë besoj se do të lidhemi tani me mjekun infeksionist Pëllum Pipero, si shtash mjaft aktiv këto ditë në luftën që po bën e gjithë shoqëria me koronavirusin. Mirëmbrëma, doktor Pipero. Mirëmbrëma. Që nga dita e shpalljes së gjendjes së emergjencës, informacione dhe njoha mbi koronavirusin e vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën sigurisht janë shtuar. Sot çfarë dim më shumë për natyrën e virusit dhe masat për ta luftuar? Cilat janë ato që ne duhet na ngelen në mendje më shumë? Natyrisht, të reja rreth virusit, do në të reja shkencore në raport me kërkimin dhe virusit, nuk kemi, ende nuk kemi një medikament të konfirmuar që lufton COVID-19, ende nuk kemi një vaksin. Ajo që shojmë dhe kemi çdo ditë, ne dhe opinioni publike, janë numrat e shpejt të shtuar kudo në botë, veçanërisht në Itali, bashkë me e shoqëruar edhe me raste do të humbje jetësh, po kështu rastet e shtuara kudo në Europë, e madje ajo që më bëri përshtypje sot është rastet të rikthyera në Kinë, por fatmirësisht nuk ishin qytetarë kinezë, por ishin fatmirësisht, nuk është fatmirësi, nuk është gjë e mirë natyrisht, por ishin të huaj të ardhur në Kinë, sepse rikthimi i epidemisë në Kinë do na vinte në pyetje shumë të mëdha mundësinë e një fitore të shpejtë ndaj kësaj epidemie. Doktor Pipero, ka një debat, nëse mund të quaj kështu, që në Shqipëri nuk ka një testim në masë të popullsisë. Kemi sot afërsisht 700 teste gjithsej në rang vendi, me një ritëm rreth 30-40 në ditë, ndonse në një ditë veçantë ka pas edhe më shumë se kaq. Përse? A është kjo rruga e duhur? Unë besoj që në rajon ne jemi një nga vendet që kemi relativisht më shumë testime. Në këndvështrimin tim nuk bëhet fjalë për të bërë depistim. Pra ne nuk jemi në depistim të popullatës për të parë incidencën e COVID-19. Jemi në epidemi, jemi në fazat e parë të saj dhe në këtë fazë më shumë se çdo gjë tjetër vlen depistim. Në gjurmimi i rasteve dhe testimi i rasteve të kontaktit për të mundësuar evidentimin e rasteve të prekura dhe kufizimin maksimal të zinxhirit epidemiologjik. Unë personalisht jam kundër testimeve për depistim. Ato i shërbejnë statistikave, nuk na shërbejnë aktualisht për të mundësuar ndërprerjen e zinxhirit epidemiologjik. Përkundrazi, na shpërndajnë forcat, shpërndajnë vëmendjen dhe ne nuk e menaxhojmë dot situatën. Jam tërësisht kundër një testimi masiv. Doktor Pipero, ndoshta ju nuk jeni personi që do ta keni përgjigjen e durë dhe zyrtare, por në opinion pyetet vazhdimisht se sa makina apo sa poste respiratore ka Shqipëria aktualisht. Pse nuk thuhet kjo shifër? Ose në qoftë se çfarë ka? Më shumë se për çdo gjë tjetër, qytetarët sot duhet të pyesin sa ato i respektojnë këshillat tona dhe sa ato respektojnë vendimet e qeverisë.
Ajo që pas pak më parë te ky është e dhimbshme, në mos po e frikshme, se sa pak qytetarët janë ndërgjegjësuar për të respektuar ato masa. Unë nuk dëshiroj asnjë qytetar shqiptar ta shoh nën respirator apo të intubuar. Faktet që na vijnë çdo ditë nga Italia janë tronditëse. Të pakt janë ata qytetarë apo pacientë në Itali që kanë apo janë intubuar dhe kanë shpëtuar. Ndaj ju them, përpara se të mendojmë respiratorin, të zbatojmë masat parandaluese. Në disa vende këshillat tona. Në disa vende, doktor Pipero, në disa vende të lutem. Në spitalin infektiv, përpara se të shpërthente epidemia, kemi pasur 5 respirator. Sot kemi 35. Por, nëse qytetarët nuk respektojnë këshillat dhe nuk zbatojnë vendimet e qeverisë për të kufizuar lëvizjet, unë do thosha duhet të mos dalin fare nga shtëpia pa nevoja të domosdoshme, nuk mjaftojnë as 35 që kemi neve, as 250 apo 300 që ka Shqipëria, as nuk mjaftuan 10.000 apo 15.000 që kishte Italia. Kjo epidemi ka dëshmuar se mund të parandalohet, ndërkohë që nuk mund të mjekohet me vetëm me respirator. Ndaj, do të lutem të më mirë kuptoni. Nuk është vendi për të pyetur pse, është vendi për të zbatuar në mënyrë të përpit ato që ju themi ne dhe ato vendime që ka marrë qeveria dhe kjo vlen për çdo shqiptar në Shqipëri. Faleminderit doktor Pullum Pipero që ishit me në edicionin e lajmeve, eci mëtej bizneset Fason dhe Call Center po vijojnë punën edhe pse grumbullimi i punonjësve shton rrezikun e prekjes nga koronavirusi. Ndryshe nga këta sipërmarrës, pra qeveria ka kufizuar ose bllokuar fare sektori jetik për ekonomistë që janë shërbimet apo dhe ndërtimi. Çdo ditë qeveria po merr vendime ekstreme kufizuese për të parandaluar virusin COVID-19, por bizneset, kryesisht ato të mëdha, kanë krijuar vetë një protokoll për parandalimin e këtij virusi, ndërsa qeveria nuk po merr asnjë mas lehtësuese apo orientuese për mënyrën se si duhet të funksionojnë sektor kyç të ekonomisë duke sjell paralizimin e tyre. Ky është një biznes Fason i cili ka rinisur punën, por me kapacitet reduktuar. Edhe pse kompania ka marrë disa masa parandaluese, ky sektor së bashku me atë të call center-eve mbeten aktivitete me risk të lartë të përhapjes së virusit. Ne pas shumë probleme me transportin. Dhe kjo jemi gjithsej, domethënë ke 170-200 punëtor. Po sot është minimumi, domethënë është ke 50% që to kanë shtëpi të kuafër, domethënë janë të zonës tu po vetë që kanë ardhur në këmbë. Situata mbetet shqetësuese në disa sektor kyç të ekonomisë, një prej tyre është edhe telekomunikacioni. Në këtë ditë izolimi është rritur kërkesa e qytetarëve për shërbime, por kompanitë nuk mund t'i përgjigjen interesit për shkak të masave frenuese. Duke qenë se ne po punojmë me staf të reduktuar këtë ditë, po asim vështirësi nga ana e institucioneve shtetërore, të cilët edhe teknikët tanë pse janë të autorizuar që të punojnë me e kapacitetet e tyre të duhura që të ofrojnë shërbim klientëve të cilët janë në shtëpi edhe kërkojnë shërbimin për pasi një pjesë e mirë të punojnë nga shtëpia. Kemi problematika institucionet e shtetit, policore, të cilët po na bëjnë të mundur, po na hasin disa vështirësi dhe pengesa në lejimin e ofrimit të shërbimeve që bëjnë teknikët tanë. Njëkohësisht ne ofrojmë edhe shërbime për institucionet shtetërore dhe operatorët mobil, të cilët kërkojnë patjetër asistencën në ambiente. Cilët kjo bëhet e pa mundur, duke qenë se ne kemi blokime nga institucionet policore. Sektori më i paralizuar është turizmi, i cili jep një kontribut të rëndësishëm në ekonomi. Për herë të parë, hotelet në vend janë të boshatisura, ndërsa ardhmja e sezonit është në pikë pyetje. Qeveria duhet të jetë shpejt në përgatitjen e masave operacionit e shfëtimit dhe duhet drejtohet nga ekspert mirë fillë pa u lidhur me pushtetin apo me politikën. Pra, Banka Botërore, FMN-ja, BE-ja kanë akorduar fonde të cilat kush është më i zoti, kush është më i afti dhe paraqit programe më të shpejta është në gjendje të thithi për të ndihmuar këtë fazë. Edhe ndërtimi sektori kryesor i ekonomisë është i bllokuar. Kufizimi i lëvizjes së automjeteve të punës është bërë shkak që kompanitë të funksionojnë me minimumin e kapaciteteve,
Por edhe pse ka kaluar një javë nga paralizimi i jetës në vend, bizneset që kanë më pak mundësi për hapje të këtij virusi mbeten pa një zgjidhje. Në kushtet kur situata mbetet ende e paqartë se sa do të zgjas izolimi, qeveria duhet jap mesazhe të qarta lehtësuese për bizneset kryesore në mënyrë që efektet negative të mos rëndojnë buxhetin modest të vendit. Sot bankat në gjithë vendin ishin të hapura sipas orareve të zakonshme. Sportelet ishin gati për të shërbyer qytetarëve si në ditët e tjera. Por në fakt drejtuesit e shoqatës së bankave thonë se nga nesër orare do të jenë krejtësisht të reja. Një ditë pasi kreu i qeverisë u kërkoi bankave që të përshtaten orareve të reja të lëvizjes në shërbimet që ato ofrojnë, pjesa më e madhe e tyre ka vijuar orarin e zakonshëm. Nga një vëzhgim në disa prej bankave të kryeqytetit, shërbimet për qytetarët kanë nisur pas orës 8 të mëngjesit për të qenë të hapura deri në orën 15:30 minuta. Por shoqata e bankave thotë se kjo ishte një ditë eksperimentale dhe se oraret e reja do të nisin të zbatohen nga e premtja. Lajmi ka dalë dje në mbas dite, pasi bankat pothuajse ishin mbyllur, kishin mbaruar punë dhe nuk arritën dot të gjitha të koordinohen dhe të organizohen. Kishte disa banka që mu munduan dhe u përshtatën disi, të tjera pak më pak, sot ishte më shumë si një ditë eksperimentale, por mendoj që në ditët në vazhdim do jetë pa tjetër që do përshtatet me atë orar të lëvizjes së gjithë njerëzve. Lidhur me vendimin për pezullimin e këstëve të kredive, bankat sugjerojnë klientët që të kontaktojnë oficerin e kredis mbi kërkesën për pezullim, por sistemi bankar ka një mesazh të qartë për kredimarësit, jo të gjithë do të përfitojnë. Të gjithë klientët që janë vërtet në vështirësi, që kanë vërtet arsye për shkak të vendit të punës, kontratës së punës, shoqërisë ku punojnë që mund të jetë prekur, mund të jetë mbyllur, të gjithë ata të mos merakosen se kur do kontaktojnë bankën, pasi vendimi është në fuqi që nga data 12 mars. Sigurisht ata brenda javës që vjen duhet të kontaktojnë bankën, qoftë me telefon, qoftë nëpërmjet emailit, nuk është e thënë të shkojmë fizikisht në bankë, dhe t'i paraqesin arsyen dhe kërkesën e tyre. Të gjithë uamarsit duhet të jenë të ndërgjegjshëm, që jo të gjithë uamarsit mund të jenë përfitues të kësaj në skeme relaksimi. Do të jenë vetëm ata që vërtet janë prekur nga kjo situatë. Kjo është e rëndësishme që të kuptohet. Pak ditë më parë, kryeministri dhe guvernatori nxorën një urdhër për pezullimin e kredisë për 3 muaj, por çdo vendimarrje do të merret nga banka përkatëse, si dhe do të vlerësohen kushtet në të cilat ndodhet kredimarrësi. Kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës, Lulzim Basha, ka detajuar propozimet ekonomike që lidhen me situatën e krijuar nga koronavirusi. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka publikuar masat që duhen marrë sipas tij së bashku me koston që ato kanë në buxhetin e shtetit. Propozimi i parë i Partisë Demokratike është që për të gjithë të vetëpunësuarit në biznesin e vogël, qeveria të paguajë 300 euro për çdo muaj që biznesi qëndron i mbyllur. Kjo masë i kushton buxhetit 20 deri 25 milion euro në muaj. Për punonjësit në bizneset fason, call centers dhe operator turistik që janë të detyruar të rinë në shtëpi, Basha propozon që buxhetit të mbuloj pagën minimale. Ndërsa për ato biznese që marrin përsipër të paguajnë vetë pagën e punonjësve, kosto e pagës të llogaritet si shpenzim i zbritshëm në masën 200% të këtij shpenzimi. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kryeministrit Rama, i cili ka ironizuar propozimet të opozitës. Plani 77/42 është zgjuar sot me rritje të shifrave. Deri kur të mbaroj lufta, shifrat do të kapi nivelin e një vendit të G7-ës, shkruan me ironi Rama. Opozita vion të thotë se në kulmin e krizës së shënuar nga koronavirusi, qeveria dhe Bashkia e Tiranës po shpërndajnë 52 milion euro të klientët e tyre. Shqiptarët sipas Partisë Demokratike janë në karantinë, ndërsa Rama vazhdon t'u jap miliona dhe tendera sipas opozitës oligarkëve. Në kuadër të emergjencës që ka përfshirë tashmë të gjithë vendin, kompania Coca-Cola, kompania prodhuese e produkteve të markës Coca-Cola, ka dhuruar në emër të punonjësve të saj një donacion me vlerën e 6 milion lekëve në favor të shërbimit infektiv pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Presidenti i Coca-Colës në Shqipëri, Luka Buzi, u shpreh se ky dhurim është një gest i nevojshëm për të ofruar mbështetje konkrete për të përballuar situatën e koronavirusit.
Coca-Cola është një ndërmarrje e konsumit të gjerë të pijeve, lider në treg dhe sot ajo ndjen nevojën për të demonstruar afërsinë e saj me personelin shëndetësor që është angazhuar në vijën e parë të luftës kundër pandemisë, thuhet në deklaratën e kompanisë. Përveç alarmit nga koronavirusi, Kosova rrezikon edhe stabilitetin politik. Lidha demokratike e ka nisur mbledhjen e firmave për rrëzimin e qeverisë Albin Kurtit. Këtë ide e ka mbështetur edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinej. Në një kohë kur e gjithë bota po përballet me pandeminë, politikanët në Kosovë janë më të përçarë se kur, madje duke rrezikuar dhe stabilitetin politik dhe institucional në vend. Shkarkimi i ministrit të brendshëm Agim Velio ka tronditur koalicionin qeverisës në Prishtinë, duke sjellë reagime të forta. Isa Mustafa, partneri vetëm i kryeministrit Albin Kurti në qeveri, e ka quajtur një veprim të nxituar shkarkimin e Veliut. Madje Mustafa nuk ka humbur kohë duke zhvilluar takime me opozitën. Kreu i LDK-s është takuar këtë tejinte me kryetaren e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, ndërsa ka paralajmëruar mbledhjen e firmave për mocionin ndaj qeverisë Kurti. Pas takimit që zhvilloi me kryetarin e LDK-s, Ramusha Radinaj ka konfirmuar se partia e tij është pro rrëzimit të qeverisë Kurti. Është një lloj dezertimi në këtë rast i kryeministit Kurti edhe i qeverisë Kurti pe temave kryesore të vendit. Është mirë që ndërmerren veprimet pra më një herë, pra edhe mocioni edhe krimi i qeverisë të re beshoj në parlament. Mocioni për rrëzimin e qeverisë Kurti u paralajmërua mbrëmjen e së mërkurës. Ndërkohë, mbetet për t'u parë nëse Kuvendi i Kosovës do të mblidhet për të votuar dekretin e presidentit Hashim Thaçi për gjendjen e jashtëzakonshme. Erdhëm në fund të edicionit qendror të lajmeve në Vision Plus, kujtoj se në momentet e fundit, duke shpallur planin financiar për të përballuar luftën me koronavirusin, kryeministri Rama ka thënë se kjo luftë mund të ketë vuajtje të cilat mund të jenë shumë të mëdha. Për kaq, sot për sonte mbaruam, kaloni një mbrëmje të këndshme dhe një natë të qetë.